Kryetari i Ferizajt Agim Aliu, i cili edhe kryeson me shtabin emergent, ka bërë të ditur sos institucionet gjatë ditës kanë lëvizën dhe drejtim të rritjes së nivelit të shërbimeve në institucionet shëndetësore. Shqipër këtë, ai ka thënë se gjatë ditës në spitalin e Ferizajt do të arrini sasi e bombolave të oksigjenit, e cila do t'i plotësojë nevojat e shfaqura për këtë gaz. Për këtë të fundit ka thënë se spitali i Ferizajt në institucionet tjera shëndetësore disponojnë me sasi të mjaftueshme të këtij gazi dhe se për asnjë moment që nga shfaqja pandemisë nuk është ndier mungesa e tij. Ne, së bashku me Spitalin Regional të Ferizajt, me Qendrën Kosovare të Mjekësisë Familjare, edhe si shtab emergjent në përgjithësi, kemi marrë masa veprime dhe vendime të cilat nuk kanë qenë në varshmëri dhe nuk janë në pritje të masave të veprimeve dhe të vendimeve nga institucionet qendrore. Ne kemi qenë, jemi të detyruar që të dalim hak qytetarëve dhe kërkesave të tyre, por t'ju ofruar dhe për të marrë shërbimet që ata kërkojnë në raport me pandemin COVID-19. Unë mund të konfirmoj parë qytetarëve se ne nuk do t'a kemi kokën të kthyer nga Prishtina. Ne kemi kokën të kthyer nga qytetarët e komunës Ferizajt dhe nuk do të presim asnjë ndihmë, asnjë mbështetje nga ata, por thjesht gjithë masat do i marrim si shtab emergjent të komunës Ferizajt, sepse ka masa dhe veprime të cilat kanë burokracinë e vetë dhe ne si shtab emergjent nuk jemi në gjendje dhe nuk duhet të jemi që të presim këtë burokraci, por ndërsa qytetarët tonë kërkojnë një mbështetje dhe kërkojnë një shërbim. Prandaj sot mund t'ju konfirmoj qytetarëve të komunës Ferizajt që ata do të marrin këtë mbështetje dhe do të marrin këtë shërbim mjekësor në kuadër të institucioneve shëndetësore të komunës Ferizajt, qoftë brenda qendrave të mjekësisë familjare, qoftë brenda spitalit të Ferizajt. Nuk do të kemi as mungesë të aparaturave të oksigjenit, pavarësisht faktit se në disa nga spitalet regionale ka pasur mungesa të tilla. Spitali i Ferizajt është i pajisur edhe me aparatura dhe me oksigjen të mjaftueshëm. Dhash Zotit që të mos kemi përdorim të tij dhe që të mos kemi pacient, por sa i përket kapaciteteve tona, jemi duke shfrytzuar gjitha kontratat në mënyrë që ne të vëmë në shërbim pra kërkesat e qytetarëve. Gjithashtu kryetari Aliu ka shtuar se po përcillen në vëmendje edhe aspekte sociale, madje ka thënë se nuk ka kërkesa nga qytetarët për ndihmë, ndonse komuna është e gatshme të përballet me çdo kërkesë. Në këtë fazë ne kemi pasur më pak kërkesa sociale, krahasuar me fazën e mëhershme kur komuna ka pasur kërkesa të vazhdueshme dhe madje të panumërta. Ju e dini që ne kemi raportuar që kemi mbështetur familje me mijë rrasë, jo me qindra, po dikun mbi 5.000 familje, mbi 5.000 pako janë shpëndarë për familjet në nevoj. Në këtë fazë kemi pasur shumë pak kërkesa, ndoshta edhe për shkakun e masave lehtësuese dhe për shkak të mundësisë që megjithatë këto familje të kenë mundësinë që të angazhohen, respektivisht të krijojnë të hyra familjare, kemi pasur më pak kërkesa. Sidoqoftë, ne i prapë jemi të gatshëm që ajo që është kërkesë nga ona e qytetarëve të caktuar nga skemat tona sociale mbështetëse, sërish të mbështesim këto familje dhe këta qytetarë në nevojë. Siç dihet, së fundi, institucionet lokale, pavarësisht nivelit qendror, janë duke vepruar që për asnjë moment të mos krijohet mungesa në shërbime për të përjekur nga koronavirusi.